E tashme jemi rikthyer në studio, më ndryshe se çdo nat tjetër, ku të ftuar kemi dy kolegët tanë, tifoz të dy ekipeve me të cilat do të flasim rreth lojës së nesër me Liverpool dhe Real Madrid. Apo jo, Agan? Tem diskutimi do tjetë Liga Kampionve, pa dyshim, në kaunti të nëajtë është Ilber Kelmendi, tifoz dhe gazetari sporti këtu natëve, tifoz i Liverpoolit, Ilber, mirësejle. Mirësejle gjitha, fa më gjerë për tesën. Kurse në anën time të djathë, kemi kolegën të tonë në Resul Sinani, i cili është një tifoz i flakt i Real Madridit. Mirësi ju gjeta, faleminderit për ftesën, kënaqësi që të flasë për sport në këtë përditshmëri të lodhshme që po dëgjojmë dhe po flasim për tema tjera. Dhe pa humbur kohë të fillojmë këtë diskutim të nxehtë, themi mes dy tifozësh ku loja do të luhet nesër dhe është një lojë kthimi. Po, nesër, siç e përmendëm, do të luajnë Liverpooli dhe Real Madridi. Resul, po nisim me ty, jeni tifoz i Real Madridit, si e preparaqiten e nesër me të Realit? Në fakt, unë jam një tifoz pak sa i veçantë, dinë edhe Ilberi edhe ju, nuk e kam veç një ekip për cilin bëj tifo, dhe ka 30 vjetë që bëj tifo paralelisht për tre ekipe, Real Madridin, Milanin dhe Manchester Unitedit. Në këtë rast, me Ilberin jemi dy fish me Ilberin kundërshtar, sepse edhe do të luajmë nesër, nuk e shoh të vështirë nesër lojën me Real Madridin, edhe javën e kaluar, tek sa po luhanim bashkë futbolit, thash që nuk e ka të vështirë, Ali nuk besoi dhe fituam 3-1. Pse e them këtë? E them duke marrë parasysh edhe formën aktuale të Real Madridit, e cila ka ardhur duke u rritur. Po ashtu, si vjet, tek Real Madridi kemi disa senatorë, po i quaj unë si Krosi, e Modrici dhe disa të tjerë që janë apo Benzemaja në sulm, dhe disa të ri, pastaj të cilët kanë ardhur shumë formë duke përfshirë Vinicius dhe të tjerët. Kurse tek Liverpooli, po më vjen keq, po si vjet nuk është në formë, as në kampionate, as në asnjë lloj lige dhe nuk e shoh shumë të vështirë. Ilber, shka ke për të thënë të tjerë, atë kësaj se qka përmendi Resuli, gjithashtu në lojën e nesërme për të cilën edhe jemi duke diskutuar, Liverpooli do të hyjë në disavantazh për e dy golash. Qka mendon se do të ndodhë tash nesër, a do të ndikoj kjo rezultat? Për dalim prej Resulit, i cili është i fazi tri klube, dhe? Unë jam i shri klubi, unë jam i vesh i Liverpoolit, dhe nuk kam klub dytë kështu që supportoj. Nesër pres... Ka meritojnë përgëzohen se kur nuk heqin dorë. You'll never walk alone. Ka meritojnë... Unë nuk e kam tri klubën, e kam ishtë një klubë vishë Liverpoolin, edhe duke po që Liverpooli është skuadrë e cila paraqitet mirë në Ligën e Kampionëve, sidomos kur t'lua në Anfield, unë pres nesër që Liverpooli mund t'a rikthej rezultatin. Nuk po thëmë që t'u t'a rikthej, po mund t'a rikthej. Edhe pse kemi për bolë Real Madridin, por me ndoj që skuadra e Real Madridit nuk është aqe frikshme sa ajo fitoria që e mburri 3-1 kundër skuadrës tonë. Kështu që pres rezultat pozitiv dhe kalimin e gjysmën finale. Për çka nëse nuk do të ketë rezultat pozitiv? Po jeta vazhdon. Ai pranoni humbjen përsëri. E pranoi humbjen. Vërtet është që vërtet Real Madridi nuk është më i miri. Nuk është ai para 3 sezonësh që e fitoi për herë të fundit Champions League. Po është më i mirë se Liverpooli. Mirë, po përsëri tash. Ja, nuk mendoj që është më i mirë se Liverpooli. Asnjëherë. Forma ka ardhur duke u rritur dhe ekipi është komponuar. Ata të vjetrit dhe të rit dhe gjithashtu Zidane po tregohet një specialist i Champions League-s, kështu që mendoj se do t'a kaloj këtë fazë. Për më tepër jam shumë i gëzuar se edhe me Chelsea nëse i bie, për sëri do t'a kaloj edhe atë fazë. Dhe nuk është çudi që në rastet tila t'a fitoj komplet Champions League-ën. Mund t'a bëj krahasimin me Milanin. Ju kujtohet ai Milani që kishte lojtar shumë të vjetër, shkon të disi, po në finale fiton. Të kështu mund ndodhe edhe si vjetë me Real Madridin. Ose do të dëshiroja unë të ndodhe të kështu. Mirë po. Nesër është e vërtet, Liverpooli është ndonjëherë ekip shumë i frikshëm, në qoftë se e ka natën e tij dhe mund ta mund Real Madridin dhe ta eliminoj, por unë nuk besoj në këtë variant. Real Madrid është në një lloj përparësie për shkak se ndeshja luhet pa tifoz shkaku i pandemisë COVID-19, se nëse ishte luajtur ndeshja me tifoz dihet çfarë ferri është Anfield. Dhe këto e dinë nëse mirë klubet spanjolle, rasti i fundit është i Barcelonës. A pret që mundet me ndodhe një jeta gjë? Unë të thash i pres që Liverpooli të tregoj fuqinë e vetë, sepse Liverpooli në qovë se shikon në bas të elitarë dhe në bas të cilësisë, o shumë a i mirë se Real Madridi.
Mirë, po kemi pasur. Ne kemi pasur me fakte, sepse lojtarët e aktorëve të Liverpoolit janë shumë superior se ata të Real Madridit. Ne Liverpooli ishte favorit. Liverpooli se ja u fitoi vjet kampionatin. Liverpooli ishte favorit për ta fituar ndeshjen sipas ekspertëve edhe në stadiumin e tyre në Madrid. Kështu që Liverpool ka qenë befasi fitore atyre. Befasi, por Real Madridi brenda javës ka pasur 3 ndeshje të themi super ndeshje. Po fituam edhe El Clasicon, edhe Liverpoolin, ato të ndikoj kjo edhe në ndeshjen e nesërme. Po dhe Liverpool e ka marrë një fitore në qastet e fundit. Në Aston Villën. Në Aston Villën, por në Premier League të gjitha fitoret janë të vlefshme, sepse është liga më e mirë në botë. Po si do më si vjetë ju vinë. Nuk është liga si në Spanjë, gjithë shfarë ligë. Si vjetë ju vinë, se jeni ka fundit. Kështë që unë e pres një ndeshje me të vërtet shumë të fort nesë në Anfield, dhe shpresoj që Liverpool do t'ja dalë. Oke. Fundu mund dalë pak edhe në Premier League, se dytina kundërshtarë, Manchester United, më bëtë qeve që Liverpooli ka këtë formë në shumë të mirë. Tjena shë kundërshtarë, se na nuk ju shumë juve, po... Në pozitën e ditë në duke të është Manchesteri. Ku mendojnë që do të përfundoj Liverpooli këtë sezonë? Liverpooli mendoj që si vjetë... Jeni të knoqë me pozitën e 4-t? Në, jemi të knoqë vetëm e kampion, por duke... Unë thashë që Liverpoolin e kanë handikepu mungesa e tifozve. Sepse Liverpool në Anfield, kër luan me shikus, shikus jenë ata që jenë lejtari 12. Dhe Liverpool i ka tifozët më të zjarë në Evropë, mund të themë. Sidomos në top 5 ligat evropiane, i ka tifozët më të zjarë. Dhe i ndihmojnë shumë. Dhe mungesa e tifozëve ka bërë që Liverpooli të mos ketë rezultate shumë pozitive këtë sezon. Momentin që këta jenë tifozët, Liverpooli du të jetë këtë ndryshe. Unë e presë që Liverpooli të asiguroj plasmanin, edhe për vitin arshëm në Champions League, edhe pëse besoj që... Edhe pëse që besoj që mund të asiguroj edhe duke fituar krejt garen e Champions League-ës. Oke, Resul, po du mund dalë pak të Real Madridi, përmende pikat të Real Madridit, lojtarët e vjetër, po ashtu të komponuar me lojtarët e rinja, po e shuim Vinicius që poluan shumë o shumë dhe ka pun shumë të mirë. Ramosi nuk është në mbrojtje, po kemi dyshën e mbrojtjes tjetër. Si është Realin këtë sezon? Pas taj pati një rënje dhe tani e ka marrë vetën, dhe më thonë nëse e shojmë në tërsi. Tash janë me pikë barabarta me Atletico Madridin, një pikë e kanë më shumë duke. Pak, një pikë ma pak. Një pikë prapa Atletico Madrid. Barcelonën, po të trijat mund të afitojnë kampionatin, po ashtu është edhe Sevilla aty që mund bëjnë një befasi, edhe pse nuk pritet. Por, ajo që duat them është që ky Real Madrid, si vjetë unë nuk kam pritur shumë. Dhe jam i befasuar që përsëri është në fillim të tabeles në Spanjë, po ashtu është edhe në gjysmë finale, dhe shumë letë mund të kaloj edhe në finale. Unë po e bëjë për të kryer. E ka bu pjetë gjysmë finale, së rame. Për ndryshe sot e shijova ndeshjen Paris Saint-Germain Bayern, edhe një farmyre u gëzova me këtë hakmarrjen që ja bëri Parisi, sepse vjetë humbi në finale. Po ashtu i gëzom faktit që Parisi mund të shkoj më tutje, si tifoz jo i një ekipit veçanë, për më përgjithsi i Champions League-ës, do të atë dëshëroja si vjetë një finale Manchester City dhe Paris Saint-Germain. Mirë, po kjo, si që duket, do të ndodhë në gjysmë finale. Kësha dashë është tani një përgjigje nga të dy ju si tifoz të Liverpoolit të Realit, pikat e forta të Real Madridit, Resul. A mund është i përmendur gjitha? Champions Liga është pika e forë, dhe me thonë është mjeshtre e Champions Ligës. Po më duke të bënë 3 vjetë që se fiton dhe nuk është që di që, po e fitoj disa herë radhazi. Gjithmonë Real Madridi ka lojtë të mira në Champions Ligë. Po ashtu, janë lojtarët të cilët janë të ngopur me trofe, duke përmendur, përfshirë Ramosin dhe tjerët dhe me Champions League dhe luajnë shumë relax. Gjithashtu kemi edhe disa tjerë që do donin të afitonin. Këtë herë nuk e shohë Real Madridin me një lojtarë me thonë që ky është pika e fortë. Unë e shohë si ekip. Pra, edhe pse mund tjetë një nivel më të ultë se herave tjera përsa i takon individve, përsëri si ekip është shumë i rezikshëm si vjetë. Po i lëverë pikat e fortë atë Liverpoolit? Unë e tha që një për pika më të forta është stadiumi, po si vjetë nuk lejnë kjo, ndërko pika me e fort është trajneri. Mendoj që e kemë trajnerin Jurgen Kloppit, cili në qovës, besoj që e ka përgatit një strategji dhe nesër mund t'ja dalë. Po ashtu edhe mbrojtësit që i kemë dy mbrojtësit, në qovës ata e në formë, gjithmonë e kam thonë, Arnold dhe Robertson, atëherë nuk do të jetë problem kalimin e gjysmë finale. Po qka për tifozët? A është edhe kjo pike fort e Liverpoolit? Po, tifozët gjithmonë, unë thashtë pika kërësë. Në fakt, pa tifozë, të gjithë karën motivi edhe për të shikua.
Voga, më të ja juaj. Po në thashtë që tifozët janë lejtari i 12 e Liverpoolit. Në qovë se Liverpool nesër do lunte. Nesë, ata si apin gola. Nuk japin gola, por është si të futësh në ferë në atë stadion. Në qovë se Liverpool do të lunte nesër para tifozëve, unë sot e kësham në shkru që 3-0 reali është dollë 5 stadiumit, a e të këpdo. Dhe në 2009 është ajo periuda para se të vinte Mourinho, para se të boj ky reali i sotëm. Kështu që edhe tradita lënë. Në fakt, djetë në qëfar tranzicioni ka qenë klubi Liverpoolit atë rësollë. Nuk ka qenë duke lujtën me Borinin, Balotellin, Disolitarë, dhe cilët tash jënë duke lujtën e Liga Amatore. Nuk është ky Liverpoolit të aneshëm i cilin lënë skuadra aktuale mbi 1 miliard euro. Për sëri, ato që e ka humbër si djetë Liverpoolit, për mua është shpirti ekipor. Keni lojtartë mirë, po shpirtin ekipor e keni humbër. Edhe ju duhet ko gjako për me marë. Të shumë nisër. Resulli, përmendi Ilberit që disa arë prognosë të ndeshës 3-0 do të pitoj Liverpool e kështu më ratë. Ja, ja, thashë në qovë se kështë posë shikusë. Oke, javën e kaluar, kemi fullur rrëth ndeshës, e ka qullu rezultatin dorën zemër, ka thënë 3-1, por nuk e ka qullu skuadrën. Edhe kësa i ratë e ka qasë që një. Ja, neve na mjafton një rezultati barabartë, s'ka rëndësi sa, po për sëri mendoj se reali do të fitoj. Minimal për do të fitoj. Si vjetë me skuadra, dëpta e në të lukë keqë. Ka qasë që dhe nesër mujna mund poshtë. Oke, regull, ne ka dhe më gjithë finale. Pak hajgare se Reali djetë është klub mas Liverpoolit, klub më i madhe. Amon me për me shpresoj një loj shumë të mira dhe shpresoj që nesër t'ja dolim. Qështë e parashikon takimin? Ndë një rezultat, po? 2-0 rezultat. 2-0 për Liverpoolin. A me ndonë që ka me konë ndë një lojtarë kështë në këtë takim për Liverpoolin? Pres nesër edhe pse nuk i dhjet apo startëm, po pres nesër që pas disa lojve që nuk e ka treguar vetën, që besimin e trenerit a shpërblej me golla Sadio Mane. Sepse është një lojtarë jashtë zakonshëm, po në deshjet e fundit nuk ka arritur që të shënoj golla, kështu që po pres që nesër ajte tregoj se kush është dhe të nxjerr Liverpoolin. Dhe të tregoj një gjysmë finale. A disi e parashikoj une, e parashikoj këta me sulmu shumë, ndërsa Real Madridi me kundër sulmën me krylojen. Rësull, po du më ndohal pak të Real Madridi, po e shumë Sergio Ramos, po flitet do të qëndroj apo do të larguen nga Real Madridi, qëfar mendimi për këtë? Sergio Ramos është epokë në veta aty, edhe është prej lojtarve që ka bërë mësë shumë të loja, po gjithë qka ka fitu. Ndash me komtare, ndash këtu. Se cilit lojtari përfundon cikli? Realisht, unë habitëm që akoma Sergio Ramos lua në këto nivele. Prandaj, herët apo vonë edhe lojtarë tijë që Sergio Ramos përshëndetën me klubin, unë mund të falenderoj për gjitha të lojtë, gjitha të shpirë që ka dhënë në fush për Real Madridin, atë sa edhe shumë të tjere kundërshtojnë pikrisht për ashpërsinë e tij, apo edhe i thënë për shembull lojtarë që nuk është fair, apo e gjana tjera, apo si do qoftë, herët apo vonë gjithë lojtarët e përfundojnë ciklin. Ka përfundu Maradona, Pele... Me Salahin, Ramosin? Po, finalin e fundi që e kemi humbur. Ilberi nuk është që e donë shumë si lojtara. Po, kretë kundërshtarët... është Sergio Ramos a i cilin nëzirë nga ndeshja Mohamed Salah. Kur s'ka me harru këto? Real Madrid i kështu i ka fitu disa kampionët e Ligës e Kampionëve, kështu me gjyshtore, me Ramos e të jetë. Po nejse, është interesant që nesër nuk do t'i kemi disa lojtarë shumë kryesorë, që nuk do t'i luajnë. është Virgil van Dijk, është, do me thonë, është nga ona Liverpoolit, Van Dijk, tre mbrojtësit nuk i ka Liverpoolit, Matip, Van Dijk e Gomez, po ashtu edhe kapiteni Henderson mungon, po dhe nga ona Real Madridit nuk luan kapiteni ty në Sergio Ramos, nuk luan Varane, kështë që ka mungesa të shumë të në këtë ndeshje, edhe është momenti që lejtarët e rinë mbrojtje, adet e kanë të regu vetën Nacho me... Nacho është bërë i rëndësishëm. Me Militaon, tash po presim që të tregojnë vetën dysha e mbrojtjes të Liverpoolit, Kabak dhe Phillips. Përfond, përdu më ndohet të Klopi, më bërë i përshtirin që tha më herë për Klopin, qka nësë se nuk kalon tu të Klopi dhe nuk fiton asë një kupë? Ju si të pas, a dëshiron të qëndroj endet të Liverpooli, apo të vje Gjerardi që ki dëshirë dhe të? Gjerardi kam dëshirë, sinqeresht e vjen, por Klopi ka bërë diçka që nuk i ka bërë asë kosh në 30 vitet e fundit, e ka shpallë Liverpoolin kampion, kështu që nuk mujna, nuk besej që e largojnë për shkak një sezoni, sepse gjithku i ndohë, atë thash që
shkaku i pandemisë ka ndryshuar senet dhe nuk është ai Liverpooli që do të më qenë.